Taksimi i rrugës së kombit pritet të japë një ndikim mjaft negativ për turizmin në Shëngjin. Kjo duke ju referuar faktin se pjesa më e madhe e pushuesve dhe vizitorëve në këtë zonë janë shtetas kosovar. Shqetësimi është ngritur nga operatorët turistik në Shëngjin, sipas të cilëve qeveria duhet të reflektojë, pasi taksa që mund të vendoset është mjaft e lartë dhe e papërballueshme. Unë mendoj më mirë t'ia marrin hoteleve këtë taks, sesa ja merr turistit. Ashtë kosta e madhe, populli shqiptar dhe kosovar nuk mund të përballojnë dhe të erëshin. Janë shumë. Qeveria do të matet mirë. Nuk mund të bajnë lojna me turizmin shqiptar. Jene i turizm si s'ta njefë kërkush. Në ka njofë vetëm kosovartë. Si turizm, nuk në njefë kush tjetër. Në qofë se na, do t'i hekem dhe këta, kemi marë fund. Mendoj që duhet të rishikohet niveli i saj. Unë mendoj që, domethënë, pushuesit kosovar për gjitha bizneset kanë zënë një peshë shumë të madhe, domethënë, për zhvillimin e turizmit në Shqipëri dhe do kishte një ndikim të konsiderueshëm nëse nuk do të rishikohej mundësia e vendosjes një taks sa më favorizuese si për qeverinë ashtu dhe për klientët kosovar. Sipas statistikave, më shumë se 50% e pushuesve në plaçet e Shëngjinit dhe Talës në Lezhë janë shtetas kosovar. Çka do të thotë se nëse ata do të braktisin Shqipërinë, do të ketë rënje të ndjeshme të numrit të pushuesve gjatë sezonit turistik. Kjo do të thotë më pak të ardhurat për biznesin.